Su do pregatis një byrek të thjesht edhe të hershëm. Më ka mbet faktikisht një tas i vogël nga darka me pilaf. Edhe me ato pilatin unë do sajoj drekën sot. Kështu menoj, jo se jam e varfër, po më pëlqejnë edhe këto gatimet me mos shku kot gjoja në shtëpi. Dhe duke e pa e duke bë, kam marrë vetëm 350 gram miell, e kam zonë me i kokër ves, me ujë të vatrat dhe me pak vaj, bulu vaj, kam bërë këto fuleqët, do t'i ndaj në 4, ja, si që kam një stashtje, se në verë nuk proferohen pejtate holla se thahen në ambjentet ku jemi ne, të nxehta. Pra ne me kulit që është më i mirë edhe më i butë byrekun. Ta që i filloj me këto, pastaj do ju tregoj metodën që dhe ju kur që ngellet në i gotë o në i racion pilaf, ta sa ju një këshu për familjen se ju del dreka shumë e mirë. Filloj në puna. Një plan bërës. Ja, ka që. Ashtë e për fillimi. Në shkurtu pak kohën, për dhe pranë në të mënyrë. Pak të petën, e pudros pak me një seshte. Gjithmon një seshte në marë një seshte misri, se misri e ka më të mirë, se sa e grurit është një seshte më e mirë për të tholë. Jo shumë e lapë, se te lana është edhe lagët peta me zi hapet në atë lajtë. Një shkon vetë një uracën. Seshja duhet përdoj shumë, se të projë e del peta e pa, si në ato petër të blenjë të gaqme, e një të pon duhet tjetë në shumë kusim, e mos i hetë shumë. Kaq është mjaftueshëm, se kaq nuk e kam tavën shumë të madhe. Tashi e thaj në mulesën e bukës pa. Pilati që më kanë ngelë nga darka, është 350 gram, unë e kam peshu, dhe më thënë gati 2 racione, kur të mbeti, nëse bëm posaçërisht pilat për këtë punë, për ta bërë dure. Një lorë mund të zësh edhe me vaj ulliri, unë e kam faktikisht me gjarë, po me qarë dojë ndyre që të proferoni, që ta keni ju më të mirë. Edhe të ashti i hedhe dhe pak peri në zi, e planon shumë për recet, po jo shumë pak fare, i hedhe dhe një tuf
Un kam erza, këto kisha në frigorifer ose kober, edhe majdanozi shkon shumë këti logatine, po unë këtë kisha këtë bora. A shi edhe 150 gram qumësh, qumësh të ftohtë, si që është pilati. Ja hedh orizit mena. Këto janë për borsi, një ushtim me gatim të mbetur nga vakti, e të shi filloj dhe i rrath dhe dy kokra vezë. Vezës i hudhe dhe dy kokra kryp, se i hodha qumshin, shtova qumshin edhe jo ta te prajmë, se nuk e prajmën të recet, shumë krypën. Taq. Ta një hedhe dhe një lukë vaj u lirë. Atë mejnë, po vaj u lirë të shumë një, po të prajmë, një dretë shumë. I trazoj një pak, për ka një masë homogene. Kupe pak me fundi me lukës, me të punë me orizit. Orizi e shumë i zirë, po ka atë mjellin e vetë që e trash pak lëngu, të nda e shtip me e cikëshu, me cekin e lukës. Ka kishte, tu kam artejton e parë që e kam pregatit me 4 kuleç dhe vazhdoj, hedhe dhe një. Lak pak peton, gjithmon tu kam gjysëm pak o gjarë, edhe në 150 gram kam vaj, vaj gjele, se kishte dhe orizin gjarë, për ndaj nuk e të prova. Ashtu i marje edhe masën që pregatita. Ta shi i presi që këton anët, që e kam zakon. I hudhe dhe pak nga indyra e pregatitme. Këto qoshet unë kam shumë rak. Që dhe ta marrë në gjithmon në indyra. Të një arnoj pak i zbukuroj. Gjithmon më ndohem që azit mos hedhë poshtë, me hedhë dëmë. Kemi pëse shesin të angërlik, përbojëm, ditë shka, që është bërë me lik dhe me mund, duhet të shkërëtëzojmë. Ashi i lagëve që këto arnime, nësë njësin këtë pejta tjetër, marrë dhe një pejtë tjetër, idhili vetëm në ndyru, që ajo jep shien, petës, dhe në bandë të butë. Nuk e kam bëtë rëndë, edhe një petë ka. Nuk e hedhë poshtë. Nështë dojnë në pjesën tjetër. Ashtë i lakë.
Qup dhe i pak anë. Që të mos hapet hargja. Edhe kur e kthem buretin, se unë zakonisht i kthej, më pëlqen ajo në mënyrë. Ashtu është në rregull, i lyj prapë në çikane. E fus në furr me 220 gradë për 30 minuta. I lak pak anë, për pak thyrë, anë tjetër. Tashi e lidhe 10 minuta. Të fik me aty, në sot. Ja dhe bërekin. Bërgin nga përra, për gati. Me pak shpenzime fare. Kalon një vaqë shumë të mirë. E shoqëron dhe menon një tarator, tashi është vera, menon një sharqit. Burek dhe rohë, në shumë i kërqanë.